sa e forcon koalicionin opozitar kjo marrëveshje në shkruar dje? Shumë. Sepse kjo marrëveshje qartësoi qëndrimin dhe qëllimin. Tani nuk kam më diskutime, nuk kam më dyshime, u takuan, s'u takuan, janë dakord, s'janë dakord, do vi primare, do s'do vi primare, janë qartë. Shkruara zeza mbi të bardhë, jemi dakord, por dhe njëherë për referendumet. Qytetarët janë larguar nga vendimmarrja politike, nuk marrin pjesë aktive në politikë. Dhe është një problem shumë i madh i shoqërisë. Duke mos marrë pjesë, ju mungon informacioni. Duke u bërë pjesë, atyre do t'ju rritet informacioni. Nuk ka më që t'i shkosh qytetarëve njëherë në 4 vjet, maje botën, staja botën, do t'a japë, zdo t'a japë. Por tani ato do t'jenë pjesë asaj vendimmarrje. Për shembull, do të bëhet një projekt, apo po marrim rastin reforma territoriale. Mund të jetë një nga çështjet që mund të kalojnë në referendum. Çështja e gjykatave, të cilën këto ja hoqën për shkak nga Gjirokastra, duhet të vi deri në Tiranë për një gjyqje, ajo mund të jetë një çështje për referendum mbarkombëtar. Ose qoftë edhe për zhvillime lokale, qoftë do bëhet një projekt që prek gjithë Tiranën, mund të bëhet një referendum lokal. Ato duke qenë pjesë aktive do të marrin informacionin çfarë bën ky projekt, si është kjo çështja e gjyqësorit, si është kjo çështja e reformës territoriale. Do duhet t'i japësh, t'i tregosh para se ato të votojnë se për çfarë bëhet fjalë. Kurse sot qytetarët keni mos të bindur që në shumë raste edhe për reformën territoriale është shpesh herë na ndodh që takohemi dhe nuk janë të qartë se çfarë qëndron njëra palë, çfarë po ndodh, çfarë është bërë, pse është problem kjo reformë territoriale. Pra, në këtë kontekst do t'i japi atyre dhe informacionin, por ata do t'jenë dhe pjesë e vendimarrjes.